jam shqiptar. Paj, ku marë në varë? Zote krenar, zote bujar. Mbi këtë ve, që e kam si ve. Paj, edhe për mbi ve, e kam vatan, e kam atë ve. Ti shqia thëret, ti shqia bërdet, qërë lartë në red, se jam barbar. Por jo, jo, si jam si bërdet ti, si jam si buqet ti, o shqajzi. Po vendin tim e dua, lirin e dua, e s'dua zotë mbi mua. Se jam këtu, kur s'kish njëri, kur s'kish kufi, as fqi njëri, e as shqatë zi. Se jam këtu, kur mali zi, ishi liri, kur nga një det, në teatrin det, isha zot vet. Paj, unë jam këtu, nga moti, kur vet zoti e bëri